ball. Again, a call, great. Po ho. Te restorani apo? Po te restorani arti këtu në Gjenevë. Bukur. Ti më dorës. Hani mi e kra. Mi e krezës, mi e kre kuqe. Shkoj bon e kashtim dha. Po duhet. Duhet edhe pat një vjetore restoranti për çeftina dhe ç'është. Mi thon gzuar ditlinën. Pa mi thon gzuar ditlinën. Me 110. Ç'është më thon? Bravo, bravo. Tjetri. Hajde motorisi tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. E kam për botë të mbenë këtë. Jo, të po shqiptarëve duhet. Do të më bëhë dhe mazi. Po që shjo. Për një për normal. Normal. Bravo, bravo. Sa në dajnë? Që në këmë bëni motoristat? Jemi në brezit e rrugës. O, në brezit e rrugës. Po, në brezit e rrugës. Okej, okej. Për momentin një. Sa vete e një komplet? Jemi 25 momentin. 25. Shë kemë kryu që të grupë. Po ju them mirë mbrëma gjithve, teleshikues të Fol Ship Show ndodhen në Gjenevë të Zvicrës, ku sonde ka një vjetorin bar restorant lart dhe sonde kam ardhur në mysafir për t'i vizituar dhe për të festuar së bashku një vjetorin edhe për ta kaluar sa më bukur. Shikoj çfarë atmosfere bëhet këtu, ne do të shikojmë të gjejmë pronarët e lokalit për ta lidhur pak muhabetin me ta për suksesin e këtij lokali në Gjenevë, sepse është vërtet i suksesshëm dhe ka shumë shqiptarë që e vizitojnë. Sonde jemi këtu ne për ta vizituar. Faleminderit shumë. Ço prej kaj ti po vazhdon? Prej ku jar? Prej Argauze. Prej Argauze. Ej, hey, çiko, prej Argaut, 3 orë larg. 3 orë më ardhu. Ka burra ku, ej. Hey. Ka burra, ka zaj ti. Ju bëjon, prej Leoni. Prej Leoni. Ej, hey, prej Leoni, çiko, se ç'a bë. Prej Leoni ka ardhur në Zvicër në restorant lart. Bravo. Ti prej ku? Unë pi Gjenevës. Prej Gjenevës. Prej Gjenevës ka, po pra ka, ka problem. Vazhdojmë gjejmë pronaret, hajde gjejmë pronaret. Hajde vazhdojmë këtu, proku, vazhdojmë këtu. Shikojmë pronaret, janë këtu dikun. Ja ku janë pronaret, po. Mirë broma. Sieri. Si të thomë, si kalove. E, sieri. Bar, restorant, lart. Urime një vjetorin. Ju e një Fahreddin, Fahreddin Muja. Po. Edhe Hysen Berisha. Po. Atëherë, ne kemi pas shumë kënaqësi me ardhmën ju vizitu sot në një vjetorin e ditëlinjes pra të këtij bar restoranti që është në Gjenevë. Edhe po më vjen shumë mirë që un jam pjesë e këtij xhirimi sot sepse vërtet që ka një investim i hatashëm, i mirë dhe po m'pëlqen atmosfera dhe shumë shqiptar nga gjitha trevat e trove shqiptare pas ka këtu klienta sot. Atëherë, po respektoj moshën, na tregote pak më tepër për herë për ditëlinjen, për nismën e këtij restoranti. Po nisma si ka qenë me me Hysenin kemi filluar me projekte të tjera, domthonë kemi pas një lokal të vogël i cili edhe është quajtur Leart. Domthonë prej aty kemi bërë dytin lokal, mirë po e pashëm që nevojat nuk u plotësojshin me atë çka kishim, edhe pse i kemi renovuar që të dy, edhe kure kemi gjithë këtë lokal, kemi prit një vit për me e morë. Me e morë, mas pari lejmë për pronarit të objektit, e pastaj edhe prej institucionet tjera, për shama për me bonë. Shka kemë dashtë me bonë. Dhe manë, kemi punu e bikon 8 muj për ndërprej për me e bonë këtë shka po e shifë një sëtë. Bukur shumë. Si shta dhe bashkëpunëtori jem, Faredini, me të vërtet kena bo një pun, jena mundu me bo një pun, sa kena mujtë në të tonën, po falëndërimi të kanë mas shumë të këtina, se idejët që ka pas kjo me të vërtetin kanë të tashme. Idejët kanë qenë të... Idejët e këtina e punët e mija. E punët e të po. Oke, ju dy jeni familje bashkë, pra jeni diçka në mes vete, apo jo? Jo, shëshni. Kena fillu me qera punë, me qera ndërtime, kështu, edhe në ka metë një muhabet, një mirë koptim në mëzë veti atashëm edhe kështu që kena vazhdu ma të tje, me punë tjera, me projekte tjera, me gjona tjera. Fillimisht ka punue, i kom lam punë, se kjo ka pas dërmorin e vetë, unë e temën, edhe kemi punu zbashku, kemi bashkëpunu, edhe jemi kuptu shumë mirë, dhe ma onë, si shta kjo po dëmë milion muhe, për shumë allatë pjesën, për unë e thash, sigurisht që kom pas pak ma shumë përvoj, po ju në konë ide të ju në konë të përbashtës. Kanë qenë vest mjetë, po kanë pas ide dhe prej shuve, nëse të ashtë ju thomë, ja vep një rast, ose familjarve, ato sofrat të ne ka qenë ideja, ase jemi, ase këti, ka qenë e vajzës time. Dhe ma onë, përbëjmë një restorant tipik shqiptar,
ka thonë, normalisht ishtë deshtë me konë dhe sofra, që do të ashinin që kemë ka restorani, masa ne keni rasin me e pa. Pra, po funksionën puna mësë miri mes dy shokve? Po, faktikisht shumë mirë, në manë, më të vërtit është knashti, se edhe ju si një shumë djali urtë, une e kom ma të qëtësien, në manë, edhe për të risot, asë një, po javla shambull, në manë, për para, se do të me konë shambull edhe për tjerë, edhe për tjetë shqiptarë që për shambull mundet mu bashkëpunu, se ju të regohet në biset lirë që une e kom një partner Izraelit, që 15 vite kur s'kam problem me të ndëmonë, e pse s'muj me shqiptarë me bona. Jam bashkë me kolegën e Fanedinit nga Izraeli, ja? Ja ku është nga Izraeli, që ka një bashkëpunim jashtë zakonisht mirë me Fanedinin. How are you? I'm good, okay. What do you think for the night in large bar? It's beautiful, I like this place, and I know Fanedin for 15 years. I feel like a Kosovo and the people here is wonderful, so I love to come and the food is great. Asë njerë, deri me sot nuk kemi pas, me thonë, një mos marveshje, unë me thonë kështu, kjo kështu. Si të ju thomë, thotë bonja, si të më thotë bonja, thomë edhe. Ajo që po më belqenë mu është se... Me të vërtetë mi të gjitha. Na, një mirë koptim, jashtë zakonje shumë, edhe jam shumë i knoqën. Mos të thomë që për çdo gjonë jemi dakordue, asë një gjonë nuk e ka bo pampyt, po asë një gjonë s'ko morë vendim e thonë, visen këton për me bojmë kështu edhe s'ka. Po edhe japë vesh një rast për këto dritat, se nështë i bate tjepër, këto dritat, tha, une ideja ishte e imja kështu, kjo tha përbojmë rafsht, është, okej, përbojmë një kështu e një përbojmë rafsht. Si e bonat parën, tha jo letha që shpo thuti, okej, edhe kështu për shama, apo kuptan, kanë qenë gjithmonë mirë kuptim. Sa metrë katërë është? 470 metra, mes dyja, bari edhe restorani. Dhe sot e boni një vjetë. Përdorni dhe guzhinën shqiptare? Tipike shqiptare, tipike shqiptare. Mund thejme me plot koptimin e fjales, tipike shqiptare, 100%. Punëtorët, guzhinjerët, kamarierët, gjithë i keni shqiptarë? Gjithë shqiptarë. Mështërit, klientat janë? Klientët, ka dhe tujt, po djetë, pjesa modhe, shumisa modhe shqiptarë. A keni pas vështërsi në marjën e lejes të këti restoranti, sepse gjithë kjo restorant, 400 metrë, 4 orë, dhe gjithë kjo investim, është pak, a ka pas burokraci për të nëzirë lejes? Jo, në atë aspekt. Jo, është desh me u plëcu kushtë, po si për dini, arshitekti ka qenë vetëm për ato, ju thashe dhe maherët, që i ka bon punën e vetë, ka bon e dëmonë, me konë, gjdo kërkes me konë me norma, nuk kemi pas, ne ju kemi përshtat normave dhe shakarë, absolutisht s'kemi pas kur fa problemi në drejtemi. Ashtë, jo konë procedurat regula, që i pritët sukur për gjdo njeri, nuk kemi pas kur fa problemi. Kur jeni një orë dë dhe cili edhe idejnë për ta hapër këtë restoranti parë? Ne jena një orë 2010-2011, me këto, që nga ka lidhë puna më stepër, kurse idejet mund të thejmi përbashkët. Me të vëtita kënë rasisht kalu se këto përpora, ku këna po mas pora këtë lokal. Të dy bashkë. Të shkun punin akon, edhe... Ata marrë, a e përvojmi. Me marrë, se nuk ishë këtë ideja anë adho njerë, po për fatë mirë, ja këse tutë në gjithë gjonë. Si ka mundësi që po funksionën kash mirë rafshi duka gjinit me anë amëravën? Po shqiptar jem, na... Unë ju dhash shambull, unë funksionoj me një Izraelit, së pëmuj me funksionu me një shqiptar. Nuk ka mundësimës me funksionu. Sërëziteti i bëtë gjitha. Sërëziteti, ajo, këpto, dy gjonat përbashkët. Ti e sinqer, ti e serios, ti e korrekt. Sa vite keni këtu në Gjenevë? Tash 18 vite. Unë e kam 34 vite tani. Gjdo ditë e javës pra është i hapur lokali? Bari. Në vikend e organizime muzikore, keni tëftuar special këngëtarë? Kem nga njerë special, po ma shumë i kem këtu lokal, ose në për Zvicër, se nuk, si kjo thash, është vetëm 2 ditë një aftë, është ma shumë, nuk është komerciale, është ma shumë për njerës, për shumë që ka nevoj me ndru, dishka me pa, dishka ndryshe, jo si, dhe manë, vendet tjera, aja është qëllimi, por nuk është lokali dedikum për muzikën. Kemi bo edhe me DJ, edhe kemi vazhdu, edhe me muzikë të letë, me muzikë... Po pra, se unë pashtu dy pjesë të lokalit, njona me DJ, tjetra anë me muzikë live. Pak, me muzikë, pa dhe kjo, po ka dhe kënina live, mirë, po anina kemi edhe me qifteria, muzikë burimore, kemi këngëtar Shahira që i thujmë na, edhe ata i kemi thue, edhe lajmruen vetë, këj ma shumë mirët me ta, dhe ma anë, kështu që pak ma ndryshe se
jemi mundu me bom. Man që prej lokale të tjera apo kupton. Në restorant më tepër rrin Hyseni apo Flaredini? Jo, mund të themi Flaredini. Ti çka bën një kohë si ti? Ky ko pak më tepër ko gjatë ditës o fjala. Kurse mbrëmje jemi së bashku aty këtu. Kuptuar, ama gjatë ditës mund të themi që është më prezant më shumë ky. Ama mund të pëlqen sepse shumë sukses ky lokal. Shumë njerëz, shumë punë pas keni. Shumë mirë, po thash, kënaqësia më e madhe është, i them edhe Hysenit se nuk është pyetje sikur kesh tu e treguar për muzikën. Nuk është punë që ne do t'i fitojmë pak më shumë se po bëhet muzikë. Është problemi vetëm me uni klientat, se nuk fituat në biznes si ky këy, nuk mundet me amortizu për një vjet ose dy vjet, se është me të vërtetë shumë e madhe që është investuar. E më shumë e bëjnë për klientat, po është kënaqësi ku kesh tu e lidh më herët që këtu ishe ose vikend, sidomos më shumë, ishe 150-200 shqiptarë ul, është knasësi. Ajo më rrit zemrën se nuk më intereson përfundimisht sa bëhet kesë ose sa u bën sot ose ato gjonën që menuan më vonë se s'bëhet për një ditë kushë, po është me të vërtetë knasësi, knasësi. Bukur. Tradita shqiptare, pra kuzhina shqiptare. Ma merr mendja që tani vinë shqiptarët prej Kamos me hëngër ushqimin që ju mungon, pra ushqimin e Kosovës. Sot dish më lërë, jo prej Fronze, Lion, prej Lionit Fronze, sot më gënë thirë që gjatë ditës është e hapën, kuzhina prej sore, përnën për punu kuzhina. Për shpër mirë, për fillon si sakoni është prej orës 11 ditës edhe dhe 11 natë. Qëfar bëni tradicionale, përveç bugaqave dhe bugaqe në palë? Gjitha mund, ku tëmë gjitha tash mund të cekri, ku gjitha. Krejt mu, krejt. Krejt mu, shqip. Që të janë prej flije, byrek, edhe dhe të përfundojmë sarë me spesat bushur me mishë, gjellat mos po flasëm, po sulë gullash, kurse vinë ma ato, që pa pa pleskavita, ma këto janë zakonishme, din, po mund them me plot kuptimin e fjallës e të gjitha. Përshëndetje! Përshëndetje! Mije faleminderit. Ka pa? Kom një gjuhë se ti i bën flija. Po, po. Ai qëtë mërena apo këshu? Mërena, mërena. Bukur shumë. Bashortja e Hysenit, e? Po. Bukur, si po shkon puna? Mije, mije, mije. Apo ke vështërsi nga timet tradicionale shqiptare? Jo, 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 absolut, no. Shqiptarët po lipin mas shumë ti tradicionale apo edhe kushinat tjera? Gjitha. Gjitha. Apo mas shumë ti? Tradicionale. Kjo është djali i padronit, ose djali i pronarit. Arti, si? Mirë, apo lodhësh? Po. Po, apo shkon në shkollë? Po. Unë du me ta urue një vjetuar në restorantit babit, gëzuar. Jo, jo. Që është jo, tu i falim derit, mersi tu i. Se mersi. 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 Kur që ka dhoni dhe në këtyre shekave? E precizutëm që është fillim. Bashk. Bashk. Dil shif, shkom me një vend, kom po këtu diçka. Kurse unë e shiro diçka, hajde tash kom po këtu diçka dhe kështu që çdo vendim që është bëj për bashkët. Atëherë, unë ju uroj shumë suksese me këtë punë, me këtë investim jashtëzakonisht mirë. Unë ekstra do vi shpesh herë tash prej Lucernit e këtu, edhe pse i kam 3 orë rrugë. Po përveç meje, bëja unë një kërkesë edhe shikuesve që po na ndjekin dhe nuk janë pak nga Radio Televizioni 21, ta dinë ku është ky restorant saktësisht, me adresë dhe me gjitha, dhe kur e gjejnë hapur, kur e gjejnë mbyllur, kur gatuhet, kur zgatuhet, kur hahet. Restorani është i hapur çdo ditë. Ditëve të javës, dhe më thonë, prej të hanës deri të premten, është prej orës 11 deri në ora 2:30 edhe prej orës 6 deri në ora 11 mramis, po flasë për restoranin. Nërsa bari është i hapur, çdo ditë prej orës 6:30 mëngjezit deri në ora 2, e kur e ke muzikin vikendit është deri ora 3. Shtu. Me gjithë, është Karon të Avnuj Dair, 1203, në Zhenev, dhe më nga planet Sharmi Center, është shumë letë me gjithë, kanë parkinget dhe manë që mujnë me, po jenë 500 parkinget aty, mujnë me u parku, nuk e kemë problem. Hajde shqiptar, e se e keni me 500 parkime, keni mundësi marë me hangër, me kalu mirë, me familje tue, çdo vikend dhe çdo ditë javës, kur të keni dëshirë, sepse vërtet ja vlenë, edhe nuk e besoni pardhur këtu. Unë në një moment, po të mendosha rrugës ku po shkoj, po kur erdha këtu, s'po mbon zemra me hik. Hysen, tregoja rrjetet sociale. A e gjejnë dot këtë restorant në rrjetet sociale? Po, mund ta gjejnë. Bar restoran Leart. Edhe mundën personalisht timin Hysen Berisha, kështu që janë të lidhur të dyja. Bar restorant Leart mund ta gjeni në Facebook edhe në Instagram. Këtë investim të mrekullueshëm nga
Fahreddin Muja dhe Hysen Berisha. Fahreddin Muja nga komuna Gjilanit dhe Hysen Berisha nga komuna e ku bëhet vera e mirë nga Rauveci. Apo jo. Bukur, ju urej shumë suksese. Unë po lëvizi pak të pyes edhe klientat dhe mishterit e këtij lokali si po ndihen sonte në nivjetorin e ditëlindjes së Bar Leartit. Faleminderit për juve, ju urej shumë suksese. Këngëtar duke na kënduar. Si po kalon sonte? U kënaqëm, s'ka më mirë. S'ka më mirë. Te Leardi s'ka më mirë. Bravo. Hey, te Leardi bëhet atmosfera në Gjeneu. Si po kaloni sonte? Në Art Bar, restorant. Shumë bukur. Bukur. Urimet për zemrta. E përgëzojmë një shembull integrimi të shqiptarëve e të gastronomisë të Kosovës. Me këto mund të dëshmojmë se jemi pjesë përbërëse e Komitetit Evropian edhe Gjenevës ndërkombëtare. Urime. Opa! Edhe për juve, opa, nderohem që na keni ardhur nga Prishtina. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit, respekt. Faleminderit shumë. Në Lart Bar Restaurant bëhet nami. Si po kaloni sonte? Shumë bukur. Jemi sot kënaqur, na ka ftuar ta biznesmen që janë këtu, janë shumë të mirë, shumë të ngritur. Na po kemi vend ku me ardhëm këtu, me mu pa me shok, me gjithë shumë mirë. Bravo. Edhe ju me faleminderit që keni ardhëm. Hajde kamera këtu se kemi motorisat. Hajde të pysim pak motorisat këtu. Merë një mikrofonin e falni si matralë, si po kalon i tonë. Super, fantazi, super. Në Leart Restaurant. Sonda është këtu kënaqësi me u kanë me grupin mbretrit e rrugës, kena kalu shumë mirë, edhe presim që të na bashkangjiten edhe shumë shqiptarë tjerë në grupë motorave. Ju faleminderit. Super, kur më mirë, kur më mirë. I përshëndesim Leartin, restorantin Leartin dhe gjithë shoqërinë. Faleminderit shumë jina të kalu. I përshëndesim shumë mbretërit e rrugës, faleminderit shumë që na kanë pranu. Gjithashtu edhe unë përshëndes mbretërit e rrugës, faleminderit shumë, kalofshin mirë. Shumë mirë të kalu, faleminderit. Shumë faleminderit për juve që keni ardhur. E jemi kënaq. Mbas vjetë si jemi kënaq. Faleminderit për juve shumë. Me mbrava, si jeni? Telefoni! Shushie! Ojmi? Ajme, shko bo? Po, po shqiptore. Po, a ti me fërë shqip? Shko? Rek Shalbanit. Po, po. Ej, kjo është zveteran. Thuj, qka ti me fërë shqip? Një qore, një qore, konmo një cigore, cigoreja të pumpije, cigoreja të shni. Si po kanë e një zonë? Mirë, shumë faleminderit. Mirë, super. Shumë bukur. Super. Mirë mrama. Si po kanë e një zonë? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë, super. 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 Hajde jaku është 23 këtu po më thot, ku po më shkondi pa marrë intervistë mua. Ja valla, jaku ja, erdha valla. Hajde. Si po kalon sonte? Oh, fantazie, shumë bukur, faleminderit për juve. Faleminderit edhe për juve. Hajde mirë, a mua si kaluat? Mirë shumë. Si bëto këtu në Gjenevë? Shumë bukur. Faleminderit shumë. Urime në vjetori, restorant e Leart. Inshallah gjithmonë bashkë me juve. Faleminderit shumë. Urime, faleminderit mirë shumë. Kalojmë pak nga ana tjetër diskotekës. Kalojmë pak nga ana tjetër diskotekës.
Kemi një djalë nga Fieri këtu. Nga Fieri Shqipërisë. Ça bere vela, mire? Mirë, mirë. Si po kalon zonën e? U kënaqem me Faredinin dhe Marcelin, nuk kënaqem. U kënaqem. Mirë, mirë, super. Super. Apo ju, apo kuptuash me këtë rebelin në Shqipëri? Po, po, mirë, mirë. Kanë herë po kanë herë jo. Bukur shumë. Shumë bukur, shumë bukur. Dëgjoj. Alors, on est toujours content, on est toujours à l'aise. Et vive l'IRT! Vive l'IRT! Vive l'IRT! Bravo! Ajde, atmosfera jashtë zakonisht e bukur. Nga Shqipëria, ç'a bere? Përshëndetje. Përshëndetje. Si po kaloni ju në stafi i restorant L'Art? Si po kaloni në punë, urime së pari një vitorin? Faleminderit shumë. E dyti na trego pak për shumë mirë. Është një vjetor i sot. Shqiptarët kudo që ndodhen, ju uroj mbarësi. Edhe le të vinë festojmë së bashku një vjetorin këtu te L'Arti, bar restorant L'Arti, sepse janë njerëz shumë të mirë dhe të respektueshëm. Unë për vete po flas veçanërisht për Isenin edhe Faredinin. Janë shumë familjare dhe korrekt në çdo aspekt. Faleminderit shumë dhe ju urojmë suksese. Kemi gjetë një qeros tjetër si puna ime, po nuk është shqiptar, besoj. Hey, how are you? Fine, thank you. What do you think for tonight in the restaurant? It's a nice bar, a nice ambience. Nice all the thing. The people, server, all the thing. All the thing. Ah, oui. Tiso, thank you very much. Dubri, dubri. Thank you very much. Dubri, dubri. Hey, haide. Duke ju uruar suksese juve gjithmonë, deri javën tjetër, të gjithë teleshikuesit nga Fol Shqip Show. Në puqë e kini pashanonën, ej! Natën e mirë!